Të mos humbasim në ritmin, energjinë, atmosferën e krijuar në këtë skenë, pa humbur kohë. Mikun tim të shquar nga Kosova, komandantin e KFOR-it, Rashid L. Carrington. Rashid! Rashid, I'm on TV. Rashid! Unë thash Rashidi, më ç'është ky buburrec si na doli këtu? Rashid! Rashid! Si ka buxheli zi, më duket. Hej! Rashid! Çfarë është zonja? Zonja! Gjia, huru, kjo, kërë, hëqa. I am Rashid's wife. E, kjo është gruaja e Rashidit. Mos. Mos. Gruaja e Rashidit kjo? Po. O, ku i hyne, ku i dile Rashidi kësaj, i je në vete ti, i dilet kësaj, që ka mirë shumë tuaj, është e mirë, më pëlqen shumë tuaj. Gjia, gru, mua, mua. Oh, thank, I like him too. Ma E pëlqen- thot që të pëlqen edhe ty, Më shumë. pëlqen më shumë pjesa se... Po, më falni, kush është misioni i zonjës në Kosovë? E, si, a, gru, qa, kë, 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 Kosova? Let me introduce myself. I am Pashtruk Rashid El Carrington, and I work in EULEX Kosova in women rights. E, me lejo të prezentohem, unë jam Pashtruke Rashid El Carrington. Jo ti, jo, kjo. E, po, kjo? Po. Dhe punoj në departamentin e të drejtave të grasë në Kosovë. Faleminderit shumë. Ashtu, ë, shumë bukur. Domethënë gratë e Kosovës i presin të drejtat civile, domethënë ato të drejtat e tyre nëpërmjet një trajtimi nga ana juaj. E, Apo jo? Qa, gru, qa, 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 a, kru. Of course. Çfarë nuk keni ofruar juve grave të Kosovës që duhet që ta bëjnë që të jenë tamam bashkëkohore? E, si, a, gru, gru, qa, kru, qa, kru. Ah, a few days ago I finished one campaign. It was to teach Kosovars, I mean Kosovars women, how to eat together with the husband in the same table always. Qa thot mos e njohës durohet kjo? Ha? E, thot që para disa ditësh ka përfundu një kampanjë që i mëson gratë kosovare që të hajnë me një tavolinë me bashkëshortat e tyre. A, se deri tani kosovaret nuk hanë me bashkëshortet, hanë burri Covid. hanë Prizren edhe gruaja hanë Prishtinë, ë? E, qa, gru, Prizren, qa, gru, Prishtinë. No, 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 no. During the holidays to eat together. E, thot vetëm gjatë festave që të hajnë se bashku. A, po e kuptova. Po në një gjë tjetër që i takon më tepër aparencës, trajtimit e tjera tjera, për shembull. E, qa, gru, qa, gru, qa, qa, qa. We teach Kosovars how to protect himself from pregnancy. E, thot që na i mësojmë gratë kosovare se si të mos mbesin shtatzan. Edhe si është kjo formula, se E, edhe si, në Shqipëri e gru, kërkojnë këtë gru. formulën. Na, gru, qa, gru. Na e thuaj. It's very simple. We told them don't make sex. Si? E, thot është shumë e thjesht, ne ju themi grave kosovare mos bëni seks. Që nga budallaç po mos ja kthe. Ne për leke plasim në theshtatën, jo të na lësh edhe pa qa thua, je në vete ti. Qa thua ti mos? Ti do të digjet Shqipëria, po si e ke? Po, mirë, po për sa i takon për shembull anës estetike, mbajtjes, për shembull, kam dëgjuar jo thonjë të depilimi këto gjëra. Çfarë mendimi ka kjo? Kru, qa, Në kru, trajtimin e o, figurës. Kra, jo, kru, qa, kra, qa, kra. Ah, no, in Kosovo, no depilation. Pse? E, në Kosovë thot s'ka depilim. Pse? E, It's too cold, it's too cold. E shumë ftohtë, thot. A, shumë thonë, na duhet leshi, ë? Jo, Ju, ju mirë, mirë, keni ftohtë në... E, kjo gro, kjo gro. No. Jo, e, po me gjithat lesh ke në kokë ti. Je në vete. Po mirë, më falni, gruaja e Rashidit, ha? E sa i ta grua është kjo e Rashidit? E, që gro, që gro, që gro. I am number 5, Friday. E, thot unë jo me premtja. Si e premtja? Kjo ka emrin, pse e premtja? E, që gro, që gro. Oh, Rashid cannot remember our names, so he calls us Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ah, e kuptova. E thot që Rashidi i ka 7 gra dhe nuk ja marrë me në emra, kështu që ja u kalon e hone, marte, merkure, dhe e kështu. Ah, e paska seksin me tollon motra. Se i bie një në javë. Shumë bukur, por në një gjë tjetër që i takon kësaj marrëdhënies bashkëshortore, a ushtron dhunë Rashidi tek ju? Shikuro, Rashid, stish, stish. Oh, no! No, Rashid, no. Rashid, no, very good. It's forbidden to raise hand in the wife. E, thot Rashidi, ka kujdes shumë me gratë dhe asnjëherë nuk gjunë shpull të gratë e ty. Me qa qëllon ai? He always kick us on the ass. E thot gjithmonë na fut shelma bythëve. Ah, pa mirë. Kjo është diçka moderne, diçka moderne. Më më më, më pëlqen, më pëlqen. Ë, në qoftë se ke ndonjë diçka interesante vetë për veten, mund të, nuk e di, sepse realisht sikur fituam një lloj simpatie me njëri tjetrin edhe edhe mua më pëlqeu Si shumë ja, zonja. ku që ja, që kështu. No. Can I have number of him? E, e do numrin tënd. Numrin tim të kujtja? E, numrin tënd. Po ça numri timi, se kam disa numra. Phone number, phone number. E, nuk, nuk po Numrin e tregon. këpucës a... Jo, numrin e telefonit. A, të telefonit. You know, I am free Monday, Thursday, Wednesday. Only Friday, no. Të lutem, më bëj një kështu pak, më kthe pak në kështu profil nga... Si ja, kru, kështu, Po me këto këpucë që ke... Me pa tjetër, biles, do ja jap numrin vetë personalisht, por... Can I see you too? Urdhë? Dhe jo, se ne kemi zakon që vëmë duart kështu, e ke pa. E, si ja, Ti mund të më kru, shikosh, kru, kru. te nga t'intereson. E, si ja, kru, kru, kru. Shumë faleminderit që ishit në Portokalli. Faleminderit. Kru, kru, kru.